Stina e vjeshtës shton prodhimet e stinës në perime dhe fruta. Në të gjitha tregjet mund të gjesh lehtësisht produktet. Perimet dhe frutat që përbëjnë konsumimin e përditshëm në çdo tryezë janë të larmishme, ndërkohë që jo çdo familje ka mundësi konsumimin e të gjitha produkteve. Ulja e të ardhurave bën që shpesh qytetarët të heqin dorë nga konsumimi I të gjitha produkteve të shportës të përditshme. Në tregje konsumohet më pak dhe zgjidhen produkte që kushtojnë më pak ose hiqet dorë nga disa prej tyre. Qytetarët shprehen se ulja e të ardhurave ka bërë që të mendohen dy herë për të blerë produktet e përditshme, pasi jo të gjitha produktet mund t'i përballojnë që t'i blejnë. Edhe janë edhe që janë përballueshme, ka të shmime. Së janë përballueshme, se në popi s'pa ka të ardha shumë. Me verëven, bi malë këtu, qmimet janë unë, nuk ka të ardha. Pas pa të ardha, dhjetë që nuk ka me bjellë gjirë. Nuk e përballon datë, me këta të ardha që ka popi. Nuk e përballon datë. Në rritje, duke fillur nga buka, deri ke frutat, perimet e gjitha me. Kështu që ju bëne problem këtë punë, ju si gazetarë, se vetëm ju mund u kanë frikë shteti, neve s'na pyet njeri. Dhe pse çmimet nuk kanë pësuar rritje të konsiderueshme, nga e njëjta periudhe një viti më parë, sipas qytetarëve janë thjesht ardhurat e tyre të papërballueshme.